Edhe një gjë po të ndodh në Afganistan, ata vinë na rrethojnë shtëpinë. Ne nuk jemi familje kriminalesh, kërkojmë drejtësi. Kjo ishte lutja që bënte Ismet Çekorja 5 ditë më parë, duke mbrojtur djalin e tij, akuzuar si autor të një atentati të dështuar në Shkodër, më 25 gusht në këtë qytet. Por këtë të premte, 58 vjeçari u çollua me 7 plumba në lagjën Kiras, duke humbur jetën në vend. Ai u dërgua me urgjencë në spital, por nuk mundi të mbijetonte plagëve. Sipas dëshmive paraprake të marra në vendin e ngjarjes, autori ka qenë një person që lëvizte me motor. Mësohet se pista kryesore ku po heton policia është Hakmarrja. Djali i viktimës, Bajram Çekorja, është shpallur në kërkim pasi akuzohet nga policia si i përfshirë në atentatin ndaj Alban Bruçit. Ai u çellua me të paktën 19 plumba ku po lëvizte me makinë, por arriti të shpëtonte. Bruçi u paraqit vetë në polici dhe bëri një kallëzim. Pas ngjarjes, uniformat blu shpallën në kërkim Tornato Fushën dhe Bajram Çekorën, por baba i këtij të fundit i hodhi poshtë akuzat, duke publikuar disa video. Ai pretendoi se i biri ndodhej në një tjetër vend në momentin e ngjarjes dhe se akuzat e ngritura ndaj të birit janë në skenim. I riu Bajram Çekorja është një emër i njohur për policinë pasi në 2019-ën u arrestuan nga Renia dhe FNSH pasi në apartamentin e marrë me qira në zonën në komunës së Parisit kishte strehuar një person të kërkuar nga drejtësia. Një person me motor, me skafandër në kokë, është autori i vrasjes së 57 vjeçarit Ismet Çekorja. Kjo është ajo çfarë kanë evidentuar kamerat e sigurisë në vendngjarje në lagjen Guerrile, aty ku e ekzekutua me 7 plumba pistolet 58 vjeçari Çekorja. Burime pranë grupit hetimor në policinë e Shkodrës bëjnë me dije se drejtuesi i motorçikletës ka mbërritur me motor pranë vendit të ngjarjes, është ndalur dhe ka qelluar 58 vjeçarin dhe më pas është larguar me shpejtësi. Për shkak të skafandrës është i pamundur identifikimi i autorit të ngjarjes, por blutë Shkodrës kanë bërë edhe sekuestrimin e kamerave të tjera të sigurisë në segmente të tjera për të parë nëse në ndonjë moment ai ka çeduar duke hequr skafandrën, çka do të bënte të mundur identifikimin e tij. Ngelet ende enigma, nëse 58 vjeçari është thirrur nga një person për të dalë nga banesa, edhe pse në momentin e ngjarjes ai ka qenë disa metra larg banesës së tij, pra një dyqani të vogël duke konsumuar një birr. Nga ana tjetër, policia e Shkodrës ka shoqëruar deri më tani 8 persona në ambientet të komisariatit si dëshmitar në vendin e ngjarjes dhe persona që kanë dieni për këtë atentat. Në persona që janë shoqëruar nga policia për të dhënë dëshmi është edhe 25 vjeçari Alban Bruçi së bashku me të atin e tij. Policia në një nga pistat e hetimit ka atë të Hakmarrjes dhe për këtë arsye ka thirrur për të dëshmuar edhe Alban Bruçin, i cili shpëtoi atentatin në mbrëmjen e 25 gushtit. Megjithatë, policia ka ngritur disa pista hetimi në lidhje me këtë ngjarje, sepse nuk përjashtojnë edhe pista të tjera hetimi, pasi djali i tij ka qenë dy herë ndaluar nga autoritetet ndërkohë që ka qenë i përfshirë në disa ngjarje në Shkodër.